Po çka se jam kryetar i LDK-së bre Fidan, çka se më keni lodhë bre me këtë LDK, më keni lodhë bre. Po ta murr një mandat mor burr. Po çka u bo bre, çka u bo, po nesër më tek, më sheli e çeli Lidhjen Demokratike qendër tregtare e çeli. Çka me bo po, tash? Mirë, zot, kërkoj falje zoti Abdixhiku, më fal për shqetësimin. Edhe mos më shqetëso mu me kësi zona pa lidhje të lutna. Kërkoj falje, u kry, gaja më thoft. A u bo? U kry. A, a, a ka mundësi? U kry, u kry. Prioriteti jemi është, prioriteti joni është me ronë 7%, 6% me pas ngarkesë më pak. U kry. Faleminderit shumë. A, bravo, bravo, me ronë 6% me pas ngarkesë më pak. Faleminderit zoti Abdixhiku. Ju lutem, s'ki çka babiko, tha mu ka prekë, jam ja, në rregull. Prit, prit, prit. Po. A, a, the, a the dorëheqje diçka mu dok? Qysh? Jo, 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 i lartë, jo, më çfarë, jo, më... Dhe qa, se, se krytja u thej. O, Lumir, ti ku je, krejt Kosovë, këtu e ke! Faleminderit, hajde, hajde, hajde për safëm. Hajde për safëm. Ja, me për safë, jo, me pas emrin, ja, vini Hashim. Ja, hajde këtu. Ja, ja, kur dilsh 18-20%, qatër 20% vit puthi ty. Kur, s'ta kam rrymë, rrymë po atë ditë. Okej, nejse, nalja, nalja, zotit Abdixhiku. E, mër djalë, a kthehemi të çka ka, kush është? Po, lajmin me ta pa e kallzua, burrë, është situata serioze. Hajde, s'ka lidhje. Po, profesor. Përshëndetje, Fidan Loli. Përshëndetje, prof. Qa buna, po muja del në këto vërshime? Mirë me vërshime, s'kam thirrje, reagim, s'kam the, akuzë, s'ka. Ha. A pe sheh mëre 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 idiot mëre. Ça këj, ça bona mëre une? Që është rehabilitohesh aty te te pushteti a knej thuj e ronë që ka që bon që ka zoni s'nihet. Ça, a e pe mëre që e bona Besnik Bislimit, qysh mëre, po nëse jo me pushtet. A i bone Besnik Bislimit, a thash u taku, ka... A di ça më kishe bo? Po, a i thash mëre burri dheu, ça ki mër profesor? Ah, qopja ke hek, jo, s'del muaj. O, profo! Dol, kërkun s'del. O, profesor! Orë në A nive Lumirin, tha, me pru, tha, në 5%, tha, se ma pak ngarkesë. E u zemra të thoft, ty ja ti. Qa, qa, tash edhe te Lumiri unë i faj, pa e ke pru vetëm parti. E unë që erdha, qa bune unë? Regjia, nalja profesorit se nuk foli babiko në këta, Po, adi, nalja me sikas. Po Nalja, nalja regjia, pishe, me njerë thot njeri pushteti s'ta këshyr pjesën e parë. Nalja me sikas. Regjia, nalja, nalja. Po s'ta këshyr si një anë që mje. Nalja, okej, Okej. Mëre mercenar, mëre. Albin Baba, Albin Baba. Nalja profesor. Mëre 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 idiot mëre. Nalja regjia, regjia, nalja burrë se po, ofendim po ky, nalja. Mirë është, regjia, ju lutem nalja me sikas. Ju lutem lidhni atje, kush është? O zoti Kurti. Ë përshëndetje. Përshëndetje zoti Kurti. Shkurt se s'kom kohë. Qysh je tu kalu? S'kom kohë, zoti Kurti, s'kom kohë, duna me shku me një lajm me shumë me rëndësi. Po mos paç ti kam unë e 55% të tjerë kanë kohë. Po, i gëzofsha, zoti Kurti, s'ka me thonë, don populli, don populli, çka ku me bone. Një, një vend i tërë, pra qëndron pas meje tash. Po, bravo, bravo, zoti Kurti, s'kam ke thirrë, cili është halli, s'kam unë me ndihmu shokun, se s'kom kohë, duna me shku me lajme. E kam një hall, hmm. o pa mahi, o po. edhe Po, a vëllin, të të Po, fol ma të madhe se s'po nis. Çka par halli ki po, kryeministër? A po më dëgjon? Edhe ço babiko, se të kanë nënshtru tjerë unë nuk nënshtrona, a po din? Fol. Oh, ja do të nënshtroj. Ja, nuk nënshtrona, por edhe pushka top. Po nënshtroj. A sikur nënshtrohesh i thosë teli më ty. Nale mirë shumë. Nale, fol, urdhno, shkurt. Nuk po ja u di emrin gjithë deputet. Po e kam problem o Fidan. A, kësëri, kësëri, kësëri afuret. Kësëri afuret dhe me kësat shumë komorë, so nuk pja di emrin po, deputetëve. Po, duket 60 o Fidan. U më shurdhofsh. 62, 70. A më shurdhofsh. Edhe Maduro i ka pos 55 deputet, pa e pe babiko në aeroplan. A e nuk. Në aeroplan? Pa, në aeroplan me dur lidhën. Ha. Më po, po, thun tash jemi njëri Serbisë, pa mos u fry o burr 50% nomin e ke po si ke marr. Ka dosh populli mirë shumë. Lej foret s'pja muaj me emrin emrin deputetëve. Dëgjo, Maduron e bajtën aeroplanet, ndërsa për mua erdhën aeroplanet. Erdhën. A, mirë shumë. Nalja regjia, për, uh, zoti Kurti. Ja, po arrogancë nuk e du. Natën e mirë, u nifshim për të mira. A bën një pyetje, më fal? Po, shkurt. A punë për Serbinë, apo? Me çka pi prejmë flokët? O më shurdhofsh. Regjia, nalja, nalja regjia, nalja, se të kanë shumë kratë shumë hajt. Regjia. Kat, kat. Regjia, nalja, e lutëm. Nalja regjia, shkojmë, ja, regjia, shkojmë me lajmin e fundit të bëhem gati për musafir. Elvir, thërre musafirin. Lajmi i fundit. Lajmi i fundit është një reagim i zëvendëskryeministres së Republikës, ish zëvendëskryeministres së Republikës së Kosovës, ministres së Punëve të Jashtme, bashkëkryetares së Partisë Guxo, Donika Gërvallës. Donika Gërvalla ka të bëjë me reagimin e Aleksandër Vuçiqit që e pat për arrestimin e Madurës. Dje presidenti i Serbisë e shpalli të vdekur rendin botëror dhe paralajmëroi dyfishimin e ushtrisë. Mesazhi është qartazi për Rusinë dhe i ardhur nga Rusia. Nuk do të ishte hera e parë që Serbia ia vë flakën Evropës. Luftë po get. Djem, mos ikni, po, hajde, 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 o djem. Hajde, hajde mër burrë, mos, hajde burrë. Ka dalë se veç po paralajmëron se s'ka luftë, e pusi ju hangë, e dreqi ju hangë, e pusi ju marrë, hajde mër burrë. Luftë po paralajmëron, hajde mër e luftoni o babiko. Ho, ho. Ça ka bre Albini, ha bre Albin, ha bre kryeministër, jepi shkurt, ha babik. Ha. Fidan i dashur? Po. Më fal, a the luftë m'u dok? Luftë, po thot Donika, luftë. Po këtu jemi ne o Fidan. Këtu. Okej. Besnik Bislimi në rend parë me Zurichin. Djem, shkojmë marketing. A bën a bën ja, ja. Fidan? Unë s'ju besoj njerëzit s'kanë luftu kur u kanë koha. Shkojmë marketing djem. Vetëm një strofë, të lutem, vetëm një strofë. Hajde. Hajde që ta thot profesori. Fidan, Po, a profesor. bën unë? Hajde, shkurt. Nuk jam djalë për me u kori. Regjia, nalja babik, Jam ose bëm nali gati kongën Hashim Thaçit. Toshk me qite, o Po jam na- Albini, toshk me qite. Bëm na kongën Hashim Thaçit gati babik këtu. A, o, o, hajt, hajt, o, o, all timer. Djem, shkojmë marketing. Ja, po s'foli ma me ta babik, njëjtë janë. Shko, Fidan, shko. Ja, ja, njëjtë janë, djem, njëjtë janë, djem, shkojmë Jos marketing. Albin Baba. Ja, djem, shkojmë Albin marketing. Ja, ja, Baba, babik, marketing, Albin djem, Baba. marketing, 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 djem. Bo, mo.